Ne kemi arru për kërkes për rrugën, se na ishtë thanur me 5-6 herë që dështrojë, dhe dhe dëshin nuk na ishtë dhe në përgjigje për shtërim. Kanë arru kanë bërë matjet, 3 herë janë bërë matjet e se rrugëve, por dhe dëshin nuk ishtë bërë asgjë. Ajo ishtë bërë më keqë se qka qenë, si rrugë, e shkatërur komplet. Kryetarja na ka thënë që da bëjmë, ka 2 vjetë, rruga nuk ishtë bërë akoma. Po çdo gjë në do më thonë, që shke mjetet që i kemi, po prodhimin që do zbresim po është e lartë, pak në majhë rrugë zidhet në japi përgjigje kur do bëhet. Ne ata kanë vitve që në mashtrojnë, nja një javë para se të fillojnë votime, vini masin gjëve sa përshyje pache, pastaj marojnë votimet në heshtje. Sa... Kanë mbi 5-6 vjetë. Që rruga është degraduar, atje jenë bëmë mbi 3-4 aksidente që janë vrarë njës, dhe këta s'pa vrasin me në fare. Nuk kalon dotë, do të lash makinën edhe vinë kam, larë se është barë, ishtë ka të rrugë, 1 kilometër për 1 kilometër rrugë. Pa të rrugë që kemi ne jemi legjë qytetë zere, nuk kemi se jemi ne zonë në largë të atë të do i vëstimi shumë dhe më aja, për gjuna të vimë ne me kaq me 500 metra rrugë ose 1 km maksimumi, është gjuna. Nuk e dim se si të veproj bashkia me këtë rast, si kemi ardhë kur disa herë këtu. Ne bëm takim me në kryetarin për rrugën e fshatit Alt Prenaj. Kemi 5 vjetë që presim për shtru rrugën kryesore. Bashkia shtron rrugë e lagjeve, ushtron rrugë e lagjeve në dushk, tani përshtrohet rrugë e lagjes në karbonar të vogël të Korovel. Rruga kryesore e Alpanet e shtruar akoma, ka 5 vjetë, presi i shalat të shtrohet. Bënd 4 vjetë që është ka dal jashtë rruga, ka dal jashtë loja fare. Shti së dim se sa do realizohet, me gjinjeshtra kemi kaluar, e ja 4-5 herë po. Premtime e boshe, orën e kemi edhe njerës me aftësit kufizuara, kemi fëmi, ambulanca është e pa mundo që të ngjitet, mund t'i marim fëmi të marim, është, unë kam besën që është me aftësit kufizuara, nuk mundet, ambulancën e marim telefon, së mund t'vi, njëherë jemi të vdekot, paralizuar, në punë nuk shkojmë dot, nuk lëvizim dot, të paralizuar kërën për shkolla, atë shkolla që kishim, i dytyruan që të largoshin fëmijën. Sepse duke mos pas infrastruktur kushte, fëmijët ku do shkojnë, ku do studiojnë, nuk shkon dot palesë, nuk do shkon dot shkollë, nuk shkon dot mjekohet, nuk shkon dot argëtohet, e paralizuar komplet jeta. Në fjalë, i kanë detyruar të largohen njerëz në mas, nuk vetë që do bëjnë, se fëmijës mund bëj polemika. Fëmija nuk ka ku ankohet, jemi ne që në ankohemi, nuk në të gjojnë. Premtim e boshe dhe kaqë. Duhemi zgjidhje nga këto mbrojtje. Janë gjithmonë ankesat përsëritura. Po të ishin ankesat e para do ishin mirë. Janë gjërat përsëritura. Është pa vlerë. Nuk e di ku shkoj. Ne kemi problemin e rrugës Alt Prenaj. Është 2 vjet që vim këtu. Kemi bërë 4 takime. Asnjë gjë nuk premtime boshe. Rruga jon 1 km rrugë është skandaloze, nuk shkohet me kam edhe jo me mjetë. Vidhë fmit nga Italia, i lenë makinët të fabrika, edhe venë i marim ne me gomarë, se këshu i bje. Na u shkatru mjetet, kemi prodhime bujësore, ku do t'i qojmë prodhimet? Kemi të smurë, se tha shoku i më përpara, kemi të smurë paralizur, ka mesën unë time e paralizur, ku do t'a qojmë? Me që do t'a qojmë? Këshu që neve në bëmë premtime bosh, kemi 2 vjetë, fshati më i afrët i rrethit lushës janë Alt Prenaj, që bëjnë mjes në orën 4, qindra vetë gjiro, gjeri të shkolla Alt Prenaj, që s'ka shkolla, atje ka uqër tani, unë jam njitur me shkollën, atje vetëm uqër jenë, ferra, dynjaja e shbërë. S'ka ma premtimet, jam bosh, ne s'kemi besim që do bëhet rruga. Kur t'kemi besim, unë mi presim, na bëni prapë intervistë. Ju falemderit shumë, shala bëhet rruga, se jemi pa rrugë.